Kohë që unë përmbaja atë që unë e quaj monolog, ka qënë duke me dëgjuar, ose unë shpresoj të këtë qënë duke me dëgjuar, ishë presidenti i Republikës Zoti Bujar Nishani, e shofë në ekran, një tjeta. Përshëndetje, ju dëgjova me shumë vëmendje. jeni dakord? Naturisht që në shumë aspekte pa. Unë ju falenderoj, ju falenderoj shumë që jeni këtu në këtë studio, është herë e parë që jeni këtu. Dhe është shkënaqësi që u kam. Zotë Nishani, si është jeta post-presidenciale? Naturisht që nuk ka ndryshuar shumë gjëra në aspektin personal, le të themi. Jetën e shoh ashtu siç e kam parë dhe do vazhdoj ta shoh gjithmonë me rrethanat e një njeriu që jeton jetën e tij, jeton jetën e familjes tij, mes miqve të tij. Naturisht që shumë herë më e lirë në kuptimin e agendës ditore, por kjo në mënyrë, në anën tjetër medaljes, të jep mundësira për të qenë më fleksibël në atë që të paktën unë jam i kyçur si njëri që ndjek politikën edhe reagoj për politikisht. Ju keni qenë president në një kohë të caktuar, në një 5 vjeçar të caktuar. Do ju pëlqente që atë ai 5 vjeçar të spostohej, të zhvendosej në kohë të vinte sot, në tishit sot, në këto rrethana ku problemet janë të tjera, sfidat janë të tjera, shqetësimet janë të tjera. Do ishte më eksituese si përvojë? Jo, unë mendoj se çdo kohë ka veçoritë e saja, ka sfidat e saja, dhe mbi bazën e tyre ti ndërton jo vetëm narrativën, por ndërton edhe sjelljen, edhe përjeton edhe reagimet, përjeton edhe emocionet, përjeton edhe vetë sfidat. Kështu që nuk besoj që ka ndonjë zgjedhje në këtë mes. Gjithmonë njeriu e bën vetë lartësinë e ndjeshmërisë në raport me atë që koha për cilën ti jeton ose përballon paraqitet me sfidat e saj. Kështu që nuk besoj që ka ndonjë çështje më të veçantë apo pishman në këtë sens. Presidenti Meta, ju duket presidencial? Sipas rrethanave që në cilat ushtron detyrën presidenti aktual, besoj që në shumicën e rasteve të tij dhe besoj që për mua ka qenë një akt pozitiv, e ka ushtruar në mënyrë presidenciale, veçanërisht në atë që juve e cekët në një pyetje pak më parë, rrethanat e një kohë të caktuar. Jemi në disa rrethana mjaft të veçanta në aspektin dhe në kontekstin jo pozitiv të fjalës. Në një kohë kur shteti shqiptar vuan mungesën thelbësore të institucioneve të drejtësisë, veçanërisht atyre që garantojnë lirinë dhe drejtat themelore apo le të themi kontrollin dhe balancën e pushteteve që janë themeli një shoqërie të lirë dhe demokratike. Kemi mungesën e gjykatës lartë, gjykatës kushtetuese dhe presidenti Republikës tek ne që kemi një Republikë parlamentare që nuk ka fuqi ekzekutive, është shumë e rëndësishme në çështjen e të qenë një vokacion publik në ruajtjen e këtyre balancave. Pra kur janë prishur nga pikpamja ekzistenciale, ka mbetur ajo vokale që presidenti Republikës që ka kryer në mënyrë korrekte deri tani. Jo, në përpjekje që bëtë për të përkufizuar rrethanën e sotme, përmendët vetëm zbrazdinë e madhe në sisteme e drejtësis, përmendët gjukatën kushtetuese, gjukatën e lartë, por në qëse unë do i kërkoja ta përkufizuar pak më gjerë rrethanën e sotme historike dhe politike, me fjallë, qa të përfshinë tjetër në këto rrethana? Me fjallë, qa të përfshinë tjetër të rrethana e cila ka shqetësuar presidentin aktual, po ju ka shqetësuar edhe ju, sepse ju kanë parë edhe ju që ke qenë herë pasere shqetësuar. Dhe qa janë gjërat ju shqetësojnë sot? Shumë drejt pyetja, unë më fokusoj vetëm tek drejtësia, me që ishte edhe fokusi i bisedës së deri tashme tek drejtësia. Por mund të them që ajo që është më kryesore ka të bëjë me kolonën kryesore, që është shtetëndërtimi në Shqipëri ka mbetur në një stagnacion dhe themelet janë minuar rënd, sepse sot neve nuk kemi më një balancë midis pushteteve, kemi pushtete të cilat pothuajse nuk ekzistojnë. Vërtet kemi pushtetin ekzekutiv, por kemi një pushtet legjislativ që është shumë i rëndësishëm, pothuajse në ekzistencë të gati-gati qesharak, i cili jo vetëm që nuk ka asnjë lloj independence, por nuk ka seriozitetin më minimal që i duhet një pushteti kaq të rëndësishëm. Së dyti nuk ka legitimitetin e tij të plot. Kemi një parlament të gjymtuar nga pikpamja
e numrave kushtetus, por nga pikpamja cilësore është më qesharaku i mundshëm që ka qenë në këto 30 vitet e fundit. Në anën tjetër, pushteti tjetër po aq i rëndësishëm që ushtron kontrollin i pushtetin ekzekutiv, që është gjyqësori i cili nuk ekziston, sepse gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese që janë mekanizmat e vetëm për të kontrolluar pushtetin ekzekutiv, nuk ekzistojnë. Nga anën tjetër, kemi një rëndim më tej të situatës, dhe shoqëria civile pothuajse është bërë inexistente në Shqipëri, media përballet me probleme thelpsore dhe të rënda në gjitha dimensionet e saj, që nga ana profesionale, që nga ana e pavarësisë, që nga ana e lirisë. Nga ana tjetër kemi procesin zgjedhor, pra të vendosjes së ekuilibrave shoqërore që është prishur tërësisht në Shqipëri, sepse ka manipulime të egzageruara të zgjedhjeve të denoncuara publikisht tashmë dhe të pakorrigjuara në asnjë sens. Kemi pushtetin lokal që është tërësisht i një ngjyre politike, një pushtet monist lokal. Kemi një ekonomi e cila është fokusuar tërësisht tek shpërndarja e pasurive publike tek disa individ privat, pra është prishur edhe rregulli bazë i kapitalit lirë, i tregtisë dhe i konkurrencës lirë. Pra kemi një shoqëri e cila është në zgrip në gjitha aspektet e saj. Pra mendoj që në këtë situatë ku mungojnë mekanizmat, sepse presidenti i Republikës, me që po diskutonin presidenti i Republikës, nuk ka mekanizma për të ndaluar apo për të vënë veto në situata të tilla, opozita pothuajse është e pafuqishme sepse nuk ka më mekanizma institucional. Shoqëria në tërësi aktorë dhe shoqërisë në tërësi dhe ajo, cilë unë për të paktën personalisht e kam shumë për zemër, elita shoqërore në Shqipëri, që ashtu si çdo vend normal duhet të jetë në krye të antagonizmit me problematika dhe sfida dhe shqipëris, jo konformiste, sot pothuajse është një zë shumë i mjekët dhe shumë i vakët. Pra në këtë situatë, vokalet e çdo aktori, që i presidenti Republikës që është në kreu shtetit, janë shumë të rëndësishëm. Pra në këtë sens, mendoj që zëri i Republikës është dhe vazhdon të mbetet të rëndësishëm. Zotë Nishani, në fakt për kuvizimi që unë doja të gjojnë goja juaj erdi i plot, për kuvizimi i rrethanës në cilën ne jetojmë, vedhëm se unë do doja të theksoj e këtu dhe nuk e dinë se bini dhe akord me mua. Këtu një nga shqecimet kërësorë dhe ju përmëndët është mungon një mekanizm check and balance me disë institucioneve, edhe ky mekanizm check and balance, që me fjalën konkrete është i lojtë zhbalancimi i plot, në ngrehinë shëtërore, ku ndihet vetëm një roli i maxhorancës edhe roli i faktorëve tjerë politik nuk ndihet. Mirë, por kjo ka ndodhur së pari për shkak të reformës në drejtësi e cila është në proces e sipër dhe e cila ka nisur me okejnë të gjitha palëve. Kështu që si zor ti vësh gishtin në një maxhorancë mund ta akuzosh pse është përpjekur, nëse mendoni kështu, pse është përpjekur që ta marrë në kontroll procesin e reformimit, por që duhej bëjë reforma, ka rënë dakord gjitha palët. Pastaj lidhur me pushtetin lokal dhe me parlamentin që është qesharak, ashtu siç thonë edhe ju, ka ndodhur sepse edhe opozita ka marrë vendime të rëndësishme, bojkotimi, djegja e mandateve dhe bojkotimi i zgjedhjeve lokale ishin vendime të forta, vendime pa precedent që krijuan edhe këtë lloj boshlliku që është dhe i frikshëm, kur mendojnë që maxhoranca ka gjithë pushtetin lokal, kontrollon parlamentin. Kështu që ka dhe opozita përgjegjësitë e veta. Apo jo? Po, absolutisht nuk përjashtoj nga përgjësia asnjë njeri, asnjë individ dhe asnjë aktor. Përderisa kemi një situatë të tillë mbar shoqërore, pra një situatë që ka çuar në këtë deformim të masë shoqëror, do të thotë që gjithë aktorët kanë përgjësinë e tij, pak më shumë apo pak më pak, kjo mbetet e vlerësuar besoj në sytë opinionit publik. Por le t'i themi dy çështjeve që juve preket, që janë esenciale. Padyshim që unë mendoj që nuk ka njerëz që të ketë qenë kundër reformimit të sistemit të drejtësisë. Ajo cilën unë shpreha si shqetësim pak më parë, ka të bëjë asgjësimi i kontrollit të sistemit të drejtësisë mbi pushtetet e tjera. Presupozohet që sistemi i drejtësisë është pushteti më i pavarur nga gjitha pushtetet e tjera, sepse pushtetet e tjera janë politike dhe rrjedhoi e zhvillimeve politike, e gjykimeve politike, e vendimarrjeve politike, e proceseve politike. Nga ana tjetër duhet kemi një pushtet gjyqësor që të kontrollojë pushtetin legislativ dhe atë ekzekutiv nga partitizmi, nga një anshmëria politike. Ky nuk ekziston sepse nuk kemi gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë. Kjo ka qenë e përllogaritur nga maxhoranca aktuale. Reforma në sistemin e drejtësisë ka nisur që nga viti 2017, fundi 2016-2017 e me radhë, dhe shikojmë që ende sot po shkojmë në gjysmën e 2020-s,
dhe mekanizmat e sistemit të drejtësisë nuk kanë përmirësuar, nuk kanë shënuar asnjë përmirësim. Përkundrazi, në gjykimin tim kanë shënuar regres përposa asaj që disa mekanizma kryesorë nuk ekzistojnë fare. Pra, edhe probleme tjera që janë shfaqur në çështjet e sistemit drejtësisë është vettingu i bërë me dy standarde, i pranuar publikisht sot, jo vetëm nga aktorët vendas, por edhe aktorët ndërkombëtar që e monitorojnë këtë proces. Por ka edhe probleme tjera. Kemi njerëz të cilët kanë qenë aktor në dizajnimin e gjitha hapave se si duhet ndërtoheshin këto institucione dhe sot janë bërë pjesë vetë e këtyre institucioneve, çka do të thotë që ka pasur një konflikt të thellë interesi dhe një paragjykim për ndërtimin e këtyre mekanizmave. Pra, situata është kaq e komplikuar e cila gjithsesi duhet të ketë një zgjidhje politike. Prapë ke zgjidhja politike të dim sepse nuk mund të kemi asnjë zgjidhje tjetër për përpara kësaj zgjidhjes politike. Por kur them zgjidhje politike, këtu duhet të një sqarim për mos u dekuptuar nga antikuesit, që nuk kanë fjalën që kjoj influenca e ndimatis apo e ndikimit ekstra kushtetues, ekstra ligjor, nga njëri krah politik tek krahu tjetër politik. Përkundrazi, duhet të kemi një lidhje politike e cila të rivendos atë që dhe ju më drejtë tha dhe unë theksova duhet ta rifiksoj, vendosin e balancat kushtetuese dhe një mekanizëm të kontrollit midis pushteteve. Zotë Nishane, duke qenë se zgjedhjet e arshme janë shumë të rëndësishme, madje unë mendoj që janë zgjedhjet më të rëndësishme që mund të bëjmë ndonjëherë këto 30 vjet, sepse kemi opozitën që ka kohë që nuk merr pjesë në institucione dhe është duke negociuar reformimin e sistemit drejtësisë duke qenë e sistemit zgjedhor duke qenë nga jashtë institucioneve. Edhe janë zgjedhje në rrethana në të cilat besimi te normaliteti dhe te saksia e numërimit votave dhe përgjithsisht e votimit, integriteti i procesit, e të gjithë dyshojnë te kjo gjë. Dhe në këtë kuptim është një sfidë e bukur për të gjithë ne dhe unë mendoj që opozita sot duhet të ketë vetëm një objektiv kryesor të përgatisë një kornizë të mirë ligjore e cila të blindojë procesin zgjedhor, e cila të mos lejojë manipulime, vjedhje votash, nuk e di, një rol të madh të administratës publike në fushat, edhe tjera tjera që mund të ketë. Mi por nuk vërej që po insiston të kjo gjë, edhe ditët i ikin, muaj të ikin, opton, dhe ne mbedemi vënd numëro. Gjykimi juaj në lidhje me rëndësinë që ka procesi zgjedhor në Shqipëri është i saktë dhe unë i bashkohem atij dhe do të thosha që zgjedhjet e arshme, procesi i arshëm zgjedhor janë një sfidë e madhe. Janë një sfidë e madhe dhe do të jenë një sfidë shumë e vështirë, jo për partitë politike, por për demokracinë shqiptare edhe për vijimësinë e shtetit shqiptar. Ne kemi mbetur si shoqëri edhe nga pikpamja e zhvillimit si shtet në një statu quo fatkeqe, problematike. Dhe le të mos e krahasojmë veten me shtetet e mëdha europiane, sepse në fund fundit jemi një vend europian, por le të bëjmë një krahasim me shtetet e rajonit tonë. Shiko ku janë Kroacia, Serbia, Maqedonia, Malizi, madje edhe Kosova, në shumë aspekte të demokracisë ka hedhë hapa më të konsoliduar dhe të avancuar se sa Shqipëria. Ne jemi në një situatë zgripi shumë të madhë dhe mendoj që kjo duhet marrë seriozisht dhe unë sa herë kam pasur mundësinë dhe sa herë do të kem mundësinë do të theksoj, unë ftoj dhe dëshiroj si qytetar në këtë rast elitën e vendit tim, megjithëse ajo është e vakët shumë në zë, po prap unë mendoj që ajo ekziston dhe ka përgjegjësi të mëdha, por kjo është një çështje tjetër dhe mos e devijoj fokusin e përgjegjësime. Çështja e aspektit ligjor që ju e cekët është e rëndësishme, por e pamjaftueshme. Ne kemi pasur në këto 30 vite një problem të madh krahas problemeve të tjera, por fokusohemi gjithmonë tek çështjet e shtetit. Kemi pasur dhe kemi ndërtuar ligje shumë të mira, por gjithmonë kemi arritur në konkluzionin që problemet janë shkaktuar nga mungesa e zbatimit të ligjit ose zbatimi keq i ligjeve. Edhe procesi zgjedhor i arshëm, sado i kopsitur që mund të na duket një ligj i caktuar, një network ligjor, përsëri nëse nuk ka vullnete politike ose më keq akoma do të ketë vullnete të mbrapshta politike për ta deformuar zbatimin e një ligji apo për ta injoruar zbatimin e ligjit. Përsëri ai ligj i mirë i cili mund të na duket neve i shkruar në letër apo në diskutime publike e tavolina mediatike,
përsëri do të konsiderohet dhe do ta shikojmë se do të jetë ndështuar. Prandaj unë mendoj që opozita dhe ndërsi qytetarët që janë shumica, pavarësisht bindjeve politike, shumë qytetarë që dëshirojnë një normalitet në shtetin shqiptar. Nuk ka fare rëndësi në gjykimin tim fundit nëse e shikojmë këtë prizëm, se cili do të jetë kryeministër, cila do të jetë qeveria, cila do të jetë majoranca parlamentare. Por nëse e shikojmë në aspektin e rivendosjes së shtetit shqiptar në një rrugtim normal, nuk po them perfekt, por në një rrugtim normal, atëre opozita sot e bashkuar, aleanca e opozitës, dhe shumica dërmuese e qytetarëve që e dëshirojnë normalitetin e shtetit shqiptar, duhet të përgatiten për një sfidë të implementojnë dhe të realizojnë një sfidë të fortë në zgjedhjet e ardhshme politike. Vetëm zotë Nishani, nëse bie dakord fjalë vjen që 3, 4, 5 muaj përpara zgjedhjeve të formohet një qeveri e re natyrës teknike, e natyrës jo politike, nëse bie dakord midis partive mbi financimin e partive gjatë fushatës elektorale, nëse bie dakord gjatë administrimit të zgjedhjeve mos bëhet nga strukturat natyrës politike, por të bëhet nga strukturat natyrës geopolitike. Nëse bëhen këto gjëra, pastaj në fund fare, edhe gjëra tjera që mund bëhen, pastaj në fund fare unë mendoj që duhet pranuar rezultatin e zgjedhjeve, se nuk ka një rrugë tjetër se si mund veprohet. Jo, unë jam dakord me logjikën dhe parimet që ju vështroni. Padyshim që të gjitha mekanizmat kanë rëndësinë e tyre. Por nëse i marrim dhe i analizojmë tek e tek, shikojmë që ka dhe kontradiksione për çka pretendohet në tyre. Unë jam bindur që krijimi i një qeverie të parakoshme jashtë influencës totale politike, se nuk mund të ketë, ne nuk mund të gënjejmë vetë dhe të fshimi pas gishtit. Ne kemi një rrethan historike në Shqipëri, kemi një kulturë caktuar shoqërore, kemi interesa keqësi të ngërthyra në problemet personale dhe individuale, kemi korrupsionin e madh i cili ka ndikim të jashtëzakonshëm në sjelljen e institucioneve, në sjelljen e aktorëve, ka interesa përkundër interesit ton kombëtar që përplasen gjithmonë dhe kanë ndikimin e tij, ka pasur historikisht dhe vazhdon të ketë ndikimin e tij. Ne s'mund t'i mohojmë dhe nuk duhet t'i mohojmë këto si faktor. Por krimi i qeverisë gjithsesi jashtë ndikimit të drejtpërdrejt politik do të krijojë një perceptim më pozitiv, sepse në fund fundit perceptimet kanë rëndësi. Ashtu siç nuk mund të jetë pozitiv, si ky që ne diskutuam, krimi i qeverisë nuk mund të jetë diskutim pozitiv. Të paktën në gjykimin tim, pretendimi për të krijuar një trup komisionerësh apolitik, duke marrë nga administrata publike. Ata të cilët pretendojnë që administrata jonë publike është e politizuar, ata thonë një të pavërtetë madhe. Nuk duhet të hy tani se si ka qenë administrata përpara apo si është sot administrata. Administrata jonë publike vazhdon të jetë politizuar. Prandaj të mos gënjehemi që të themi që shikoj që ta shkëpusim nga partitë politike, sepse edhe partitë politike shumicën e rasteve kanë çuar në komision. Unë kam eksperiencë 20 vjeçare gati në çështjet e proceseve elektorale në vend. Partitë politike në çdo rast gati 70-80% e njerëzve që çojnë në to janë njerëz të cilët janë pjesë administratës publike në kohën që partia e tyre është në pushtet. Kështu që vetëm se partitë politike i qojnë duke ditur mirë që përveç se janë pjesë administratës, janë dhe militant 24 karat, çfarëdon? Nësa kjo me versionin që thash unë, kjo evitohet, kjo e militantizmi 24 karat. Jo, nuk evitohet, sepse pjesë administratës publike sot janë militantët e Partisë Socialiste. Nëse deri dje kishte një pjesë të madhe të njerëzve të cilët ishin politikisht afër Partisë Demokratike dhe partive që ishin pushtet, sot dominohet tërësisht nga militantët e Partisë Socialiste. Ne kemi parë se çfarë ndodh në Arsim, apo jo, si janë punësuar njerëzit në Arsim. Ne kemi parë se si janë punësuar njerëzit në këto entet e tjera publike, të ujësielsa, kanalizime, ose SSHE me radhë për ndërmarrjet publike në rang lokal, në rang qalish. Pra, ne jetojmë me një shoqëri të vogël, aq më tepër që jemi një shoqëri shumë pasionante pas politikës dhe partitizmit. Do t'i marrim në konsiderat të gjithë rrethanat e kulturës së shoqërore. Kështu që sipas jush, administrimi i zgjedhjeve duhet mbetet siç ka qenë, ëh? Administrimi i zgjedhjeve duhet i përkas, le të themi, një formulë e cila të ketë besimin e palëve që kontrollohet nga palët. Siç ka qenë, pra. Unë besoj që siç ka qenë, por është shumë e nevojshme të shtohet transparenca. Sepse neve kemi, shiko, prandaj thash që neve kemi problem të madh në implementimin e legjislacionit. Dikur neve e nxirrim rezultatin zgjedhor shumë herë më shpesh sepse rezultati numërohen në qendrat e votimit.
Por për shkak të infrastrukturës dhe logjistikës së varfër që kishim ne, ishte pothuajse i pakontrollueshëm në 67% të territorit rural të vendit. U fokusua në çështjet në numërimin e votave në qendra më urbane, lindi problemi i kozgjatjes dhe në këtë kozgjatje kishte manipulime tjera. Pra, gjithmonë mund të gjendet një formulë, por është shumë e rëndësishme vullneti se si zgjidhet. Është, do thonë juve, a cila është formula magjike për cilë vullnetin dhe kulturën në atë standard që nevojitet. Është vështirë ta thuash, është koha, por gjithsesi vim tek një element cilën nuk kam e kam padur për zemër dhe vazhdoj ta them. Ne nuk duhet kemi frikë nga thellimi i dimensionit të demokracisë. Vetëm ushtrimi i demokracisë, zhvillimi i demokracisë dhe mos ndërprerja pa asnjë çast e demokracisë do ta përmirësoj gjithmonë më shumë të vetëm se zgjedhjet janë një nga indikatorët e parë dhe më të mirë demokracisë. Edhe nuk e di, kam përshtypjen që me këto që thoni ju dhe shkru si ju mendon të pak të në gjusme Shqipëris, le ta themi në mënyrë virtuale, edhe kur mendon që gjusme Shqipëris, shef me dyshim, strukturat caktuar shtetërore, shef me dyshim administratën publike, shef me dyshim reformën drejtësi, shef me dyshim, nuk e di, gjithë procesin, reformin në procesin zgjedhor që do bëhet, është të vëshirë të besosh që mund të ketë zgjedhje të mira. Është dëshpërueshme situata, apo jo? Jo, unë mendoj që mund të bëhet, sepse ne kemi pasur raste kur janë bërë zgjedhje të mira. Natyrisht zgjedhje perfekte nuk besoj që mund të pretendojmë të kemi, sepse kudo ka probleme, edhe në vendet më të zhvilluara demokratike dhe të fuqishme, le të themi nga pikpamja e strukturës shtetërore, ka gjithmonë problematika të ndryshme, sepse tundimi i njeriu, i qenies humane është i tillë që sjell probleme domosdoshmërisht, por neve duhet të krijojmë disa modele dhe të mbështetemi tek modelet të cilat janë më pak të kontestueshme, janë më pak të dyshueshme. Ato perceptime që juve i nënvizuat janë krijuar për shkak të fakteve, për shkak të provave që njerëzit janë ndeshur. Ajo që ka ndodhur për shembull me përdorimin e policisë në rastin e Dibrës dhe rastet e tjera është një provë, është një fakt, nuk është një thriller, një fiction. Po ashtu përdorimi i kanabisit dhe i grupeve trafikut në fushata elektorale apo në blerjen e votave është një fakt që ka ndodhur. Pra këto janë procese të cilat e kanë sjell këtë perceptim i cili është vështirë të shlyhet. Unë jam koshient për këtë, por ne nuk duhet kemi frikë nga përplasjet, le të themi demokratike. Kur them përplasje demokratike, po marr një element dhe që unë pak më parë ai më vizova si ushtrim demokracie. Le të bëjmë zgjedhje sa më shpesh që jetë e mundur. Në qofë se neve sot do të kishim një kryeministë të përgjeshëm, qeveri të përgjeshme, me gjithë skandalet që kanë ndodhur, do të kishim thënë dorëheqje me 10 herë dhe do të kishim hyrë në zgjedhje. S'ka asgjë të keqe nëse neve përsërisim zgjedhje dhe derisa qytetarët, shoqëria jonë të piqet, të maturohet politikisht, që të vim në një moment dhe një stat që të kemi një sistem dhe një mekanizm të konsoliduar demokracia. Ok, ne mund të bëjmë mandatin e një qeverie, e një legislature, mund të bëjmë 2 vjetë apo 3 vjetë kushtetut, por ne nuk mund të i themi presidenti, një kryeministri, një moment të caktuar politik, i këti sepse opozita do t'ike. Jo, nuk po them atë. Unë po them rastet kur evidentohet dukshëm publikisht dhe nga aktor të përgjeshëm që ka deviacion nga normalitetin, ka dështim nga korektesa, ka statu quo dhe stagnacion nga zhvillimi, ka deformim dhe prishje të mekanizmave. Pra, kur janë fakte dhe provat dhe të identifikuara nga aktor të përgjeshëm, shoqëria i kupton. Shiko, unë jam bindur që sot, pavarësisht që njerëzit janë të ndarë në dy kampe politike, dhe është krejtë normale, por brenda tyre çdo njeri normal me informim mbi mesatarin dhe mesatar e kupton fare mirë se ku cedojnë problematikat të njërës palës të palës tjetër. Sado që ne në debatet politike gjithmonë do jemi të anësuar apo do argumentojmë atë për cilën neve preferojmë të dërgojmë si mesatar tek qytetari. Dy gjëra shumë të thjeshta. Sot të gjithë njerëzit e kuptojnë që Shqipëria nuk zhvillohet dhe nuk po ecën ekonomikisht, dhe së dyti kemi një qeveri e cila është përfshirë gjithmonë në skandale dhe fokusuar tërësisht në interesat e korrupsionit dhe të interesave private. Kaq mjaftonte në çdo vend kur të kishim një ristartim politik në vend. Nëse qeveria pasardhëse do të vazhdonte me të njëjtën metodë, me të njëjtën rrugë, edhe ajo duhet ikte. Pra, unë jam për ushtrimin sa më shpesh të demokracisë. Vetëm kështu neve mund ta maturojmë shoqërinë tonë. Kjo është ajo që mendoj unë dhe që besoj unë.
Zotë Nishani, ju mbes në këtë periudhë post presidenciale tuaj, ju keni një rol publik të caktuar, ju keni qenë i pranishëm, keni qenë protagonist, e keni thënë gjithmonë fjalën tuaj. Në ky rol që po luani në periudhën post presidenciale, ka qenë një gjë që ka qenë e menduar nga ju që është momenti që ishin president apo janë rrethanat edhe shqetësimet që ju mendoni të natyrës nacionale që ekzistojnë, që u kanë imponuar? Do mund të marrë një qëndrim tjetër rrethana tjera? Do mund të ishit më pak i pranishëm? Pa dyshim, rrethanat ndikojnë tek sjellja e individit. Nuk ka asnjë dyshim. Në fundit, për çdo njeri në thelb ka formimin e tij, ka bindjen e tij, dhe në varësi të rrethanave dhe të kontekstit, sjellja e individit jo përshtatet, por le të themi orientohet dhe fokusohet në bazë të këtyre rrethanave. Unë jam njeri i cili jam angazhuar në politikë, jam trajnuar në politikë, jam konsoliduar në politikë. Nuk mund të devijoj nga angazhimi im në një sferë dhe një fushë tjetër. Nuk mund të përshtatem tani biznesit, kulturës, artit, shkencës apo fushave tjera të cilat janë të nderuara gjithashtu. Kështu që ai si formim dhe si orientim im është politika dhe jam interesuar për zhvillimin politik, i kuptoj zhvillimin politik, mundohem të kontriboj përmes zhvillimit politik, si media, gazetarët, analistët për shembull, si një zë i fort publik, gjithashtu edhe ata përmes mekanizmave të tyre dhe pushtetit të tyre japin kontributin e tyre. Rrethanat kanë ndikuar, patjetër. Rrethanat ndikojnë gjithmonë në mënyrën se si artikulohen gjërat edhe se si gjykohet sjellja. Në njërin ka apo në një ka në tjetër ku mund të bëhet bold, ku mund të bëhet nënvizim dhe kështu me radhë. Kështu që dhe qëndrimet e mia kanë qenë gjithmonë të orientuara mbi bazën e formimit tim, të asaj cilës unë mendoj të vazhdoj të kontribuoj shoqërisë dhe padyshim të orientuara ose të nxitura më shumë apo të orientuara në njërin krah në një anën tjetër të një çështje nga rrethanat që kanë ardhur. Rrethanat kanë qenë shumë specifike dhe rrethanat janë realisht të rënda dhe kërkojnë edhe ata të cilët mendojnë që mund të jenë më pak të tërhequr, mendojnë që ka ardhur koha për të qenë më aktiv në zhvillime shoqërore. Është krijuar një traditë tani me zotin Nishani, ose le të themi gjysë traditën, sepse një numër presidentësh kanë preferuar që periudhën post-presidenciale ta përjetojnë mënyrë pak më të shtruar, të struken në një qoshe të tyre dhe të luajnë një rol, le themi, super parties. Por modeli juaj është tjetër, modeli i presidentit Topi ka qenë tjetër. Në teori, cili model do preferonin më shumë? Vetë duke përjashtuar rrethanat që imponohen. Jo, natyrisht nëse flasim mbi bazë parimesh, roli presidentit Republikës pasi ikën nga zyra, duhet mbetet një rol aktiv në shoqëri, por i fokusuar që kanë të bëjnë me ato që janë të profilit të kombëtar, të interesit kombëtar. Ne mund të duam të i përjashtojmë rrethana, nuk i përjashtojmë dot rrethana. Së pari, shteti shqiptar është i vetmi shtet në botë, se në Europë dhe në rajon po e po, po në botë i cili nuk ka një parashikim ligjor për ish presidentin. Pra, në momentin që një individ futet në zyrën e presidentit të Republikës, bëhet kreu i shtetit shqiptar, mbas 5 vitesh është në një boshllëk. Pra, shteti nuk e ka rregulluar aktivitetin e presidentit Republikës pasi largohet në zyra e presidentit Republikës. Shtetet e tjera që kanë rregulluar rolin e presidentit Republikës dhe një numri zyrtarësh specifik, prokurori i përgjithshëm, shefi i shërbimeve sekrete, nuk e kanë bërë se kanë pasur dëshirë për X apo Y rrethan apo person, por për shkak të interesit kombëtar. Pra ky interes kombëtar në shtetin shqiptar është injoruar totalisht. Pra roli i presidentit të Republikës nuk ka një rregullim të caktuar, kështu që i mbetet secili të bëjë zgjedhjen e tij në këtë vakum institucional dhe shoqëror që neve kemi. Gjithsesi, kjo nuk është le të themi domosdoshmëri, pasja e një rregullimi ligjor, do të ishte shumë mirë që të kishte një rregullim ligjor siç e ka çdo shteti botës në këtë rrethan, por nga ana tjetër mendoj që
Gjykimi për sjelljen publike të gjithë secilit prej nesh duhet vinë nga opinioni publik. Unë në qëndrimet e mia nuk kam asnjë interes personal në kuptimin politik të fjalës. Kur bësh president Republike ke arritur kulmin e karrierës tënde politike, por e ndjen veten që ke akumuluar eksperiencë, ke akumuluar ekspertizë. Kam pasur fatin që para se të bëhem president Republike të ushtroj detyrën e ministrit të brendshëm dy herë radhazi në dy qeveri. Dhe atë të ministrit drejtësisë që ka qenë një shkollë në vete, një eksperiencë dhe ekspertizë jashtëzakonshme. Kështu që mendoj që përse kohë kem forcë dhe mundësi dhe nerv civile qytetare, do mundohem të jem një zë publik. Këtë vetëm këtë kam mundësi sot të bëj për të qenë një zë publik. Unë ja bëra këtë pyetje apo vëzhgim si mund ta quajmë sepse nuk e di, nëse do më lejonit jap një qëndrim konsiderat timen. Unë mendoj që kur njëri u shkon në kryet shtetit, që është një pozicion shumë i nderuar, përfaqëson kombin, edhe pastaj do vinte keq ta shifja presidentin tim antar të parlamentit. Unë nuk e di nëse mund të jetë rasti juaj, nuk e di nëse e keni planet tuaj të kandidoni për në parlament, po. Fjala vjen rasti topit, krijoi një parti dhe nuk përjashtoi në teori që ai të bëhej pjesë e parlamentit. Tani ta shohësh njeriu që ka qenë president, ta shohësh atë antar parlamentit me 140 herë, ka i gjë që kërcet, apo jo? Shiko, parlamenti është, le themi, pushteti më i lartë legjislativ, pushteti më i lartë në një republikë parlamentare. Dhe parlamenti nuk është thjesht një çështje për të qenë prezant. Fatkesisht, shumë prej një njerëzve që hynë në parlament e kanë konsideruar si një vend punësimi, si një vend pune. Apo si një vend të një karriere politike, apo të një karriere publike, apo edhe përfitime, shpeshherë, për fatin e keq. Apo disa të tjerë edhe si çështje për të fituar një imunitet të pamerituar për veprimtaritë më parashme të tyre. Në konceptin tim dhe në kulturën time, parlamenti është vendi ku mbrohet interesi publik më mirë se kudo tjetër. Dhe nëse një individ, pavarësisht pozicionit që ka qenë dhe që ka, mendon që mund të jetë një ushtar, një kontributor, një qytetar, një zë i mbrojtjes së interesit publik, nëse i jepet shansi për të qenë atje ku është vendi më i përshtatshëm, më i mirë i mundshëm, më i fortë i mundshëm dhe mekanizmi më i mirë për të mbrojtur interesin publik, s'ka pse ta refuzojmë gjykimin tim. Kështu që nuk e përjashtoni gjykimin në parlament, ëh, zgjedhja është. Jo, po unë kam thënë që ditën që jam larguar nga zyra presidenti Republikën, që unë do të mbetem në politikë, në njërin apo në një formë. Okej. Zotë Nishani, ishte shumë kënaqësi që ju pata këtu. Kënaqësi edhe për mua, ju falenderoj për ftesën. Faleminderit. Mirëdhera, kjo ishte biseda që mpata me ish presidentin e Republikës, Bujar Nishani, ishte hera e parë që e patë në studio dhe ishte kënaqësi për sërish, ishte kënaqësi për mua. Biseda tjetër do tjetë me një doktor të famshëm, me një nga shqiptarët më të dashur për momentin, ky është perceptimi të paktën, do tjetë me Plum Piperën.